pra shikues të ndëruar, ishin këto pamjet pa koment që na shoqëruan në minutat e kaluara, kurse në vazhdim fokusohemi tek rubrika e radhës që ka të bëjë me të ftuarin, konkretisht për sot të ftuaran. Do të diskutojmë për një temë mjaft të bukur, për një temë që është aktuale dhe meriton shumë të rehet edhe njëkohësisht të diskutohet me profesionistët e këtij drejtimi. Do të flasim konkretisht për fëmijët me nevoja të veçanta. Do të flasim për qasjen e psikologut dhe rolin e psikologut në këtë drejtim. Cilat janë shenjat që duhet t'i vrejë një prind dhe më pastaj t'a dërgoj fëmijën e tij, domethënë tek profesionistët e drejtimeve të tilla. Do të marrim këshillat dhe porositë nevojshme. Do të mësojmë gjithashtu se sa shteti apo vendi ynë kujdeset për persona të tillë. Do të flasim edhe më në detaje për këtë temë, unë të mos zbuloj më tepër detaje. Fakt është privilegj dhe kënaqësi shumë e madhe që sot të kemi në emision të ftuar e theksoj edhe një herë profesionistën e këtij drejtimi, psikologen Zemrijete Bela Veseli. Përshëndetje, mirëserdhët. Përshëndetje, mirë se u gjetëm. Faleminderit për ftesën që na e bët. Ishim të kënaqur që këto tema filluan përsëri të diskutohen në rreth, ku besoj që është më së nevojshme. Mbi gjitha, po. Faktikisht faleminderit që ju që pranuat ftesën, dim që keni një agjendë shumë të ngjeshur për sa i përket angazhimeve, aktiviteteve të këtij drejtimi. Është një kontribut juaj mbi gjitha dhe për këtë më duhet të komplimentoj personalisht juve edhe bashkëpunëtorëve tuaj. Në fakt, përpara se të flasim për punën tuaj, për veprimtarinë tuaj, e kemi si tradicionale në emision që nga i ftuari apo mysafiri të marrim një letër njoftim të shkurtër në lidhje me biografinë, me shkollimin, studimet e kështu me radhë. Kështu të njoftuam pikë parë, filloj prej fillimit. Quhem Zemrijete Bela Veseli, jam psikologe, punoj në shkollën fillore 7 Marsi në Shkup në komunën e Çajirit. Aty shkollën fillore e kam ndjekur këtu në Tetov, e kam të kryer të shkolla fillore Migjeni. Shkollën e mesme e kam Nikola Shtejn, shkolla e mesme e mjekësisë, po ashtu e kam të mbaruar edhe shkollën e mesme të medreses në Shkup në Kondov. Pasaj studimet i kam vazhduar në Turqi, në Izmir, ku atje kam marrë një praktik shumë të mirë në lidhje me drejtimet e psikologjisë, dhe me thënë një psikolog, punën e psikologut, se që duhet bënë psikologu, pasi që këtu të ne gdim se diçka është punë e praktikës është shumë më e zbehur në Maqedoni në përgjithsi. Vazhdojmë, jam në përfundim të masterit në psikologji klinike këtu në Universitetin e Tetovës, vazhdoj punoj psikologën në shkollë, po ashtu merrem edhe kam shoqatën Imago Plus, e cila afër 2 vite merret, ky është fakti treti vit, merret me trajtimin e fëmijëve me aftësitë kufizuara. Jam nënë e 3 fëmijëve. E martuar, kjo ishte biografia, dhe më thëmë pika qkurta. Fakt, do të flasim edhe për shoqatën më pastaj edhe për punën tuaj, por cili është roli dhe qasja e psikologut tek personat me aftësitë kufizuar? Kështu duke filluar të identifikimi, mungesa më e madhe që e kemi, dhe më thënë, në shtetin tonë, është mungesa e identifikimit të hershëm të fëmijëve me aftësitë kufizuara. Ky identifikim i hershëm varet nga prindërit, duke filluar nga ato të cilët janë pjesën më të madhe të kohës e kanë me prindërit e tyre, pastaj kalojmë te pjesa e mjekësisë, pediatrët, motrat që vizitojnë nëpër shtëpia të fëmijët e posa lindur, pastaj edhe vazhdojmë më të tjerë, domethënë mos interesimi i shtetit ndaj këtyre fëmijëve, mos identifikimi se hapin kryesor shteti duhet ta ketë si shtet që duhet të merr iniciativë për identifikim të hershëm. Arsyet e kësaj janë se çdo trajtim i hershëm rezulton me sukses më të madh se tjerët, raste të tjera. Po, në fakt, përmendëm pak më herën çështjen e shoqatës. Ju keni themeluar, domethënë, shoqatën, cilat ishin vështirësitë, peripetitë që keni hasur deri në themelimin, nga ideja deri tek themelimi, cilët në fakt kanë qenë edhe bashkëpunëtorët për krahasit që ju kanë ndihmuar në këtë drejtim për themelimin e një shoqate të tillë, e cila ka rëndësi shumë të madhe sepse na duhet një shoqate të tillë, i duhet shoqërisë tonë mbi gjitha. Për këtë kjo ka qenë një ëndër e kahmoshme për formimin e një shoqate e cila do të merë për sipër që ti trajton këta fëmijë. Mbështetje të madhe kam pas bashkëshortin, ku mi edhe me iniciativën e ti vendosëm që të hapim një shoqatë të tillë, pasi që afër 11 vite nga përvoje punës që kam në atë shkollë, i shifsha që fëmijët me aftësitë kufizuara lihen anësh ose largohen në fund të klasës, ose largohen krejtësisht, arsye duke mos ditur edhe mësimdhënësi se si të sillen me këta fëmijë. Kam punuar në përshoqata të ndryshme më herët, kjo është afër 6 vite më herët, dhe më thënë kam punuar me këta fëmijë, edhe ideja ishte që si t'u dalim krah këtyve fëmijëve. Vendosëm që të hapim këtë
shoqat ku do të bonte trajtimi i fëmijëve, pasi që në Turqi kishim disa trajnime për këta fëmijë, e cila është terapia zhvillimore. Dhe filluam nga ajo të bëjmë të nxjerrim në shesht duke i lutur prindërit që mos të fshehin fëmijët e tyre, që të nxjerrin në pa. Me bashkëpunëtorët tanë që i kemi janë koleget, të gjitha janë, do me thëmë, punëtorë social, janë psikolog, janë logoped edhe defektolog, në shoqatë marim pjesë, të gjithë janë të trajnuar arsye mungesës këtu që kemi për praktikën me këta fëmi, janë të trajnuar me terapinë zhvillimore, po ashtu edhe me ABA-n, të cilën vitin e kaluar ishim në Shqipëri, afër 4 muajsh, e morëm si lloj licence për me punu me terapinë ABA. Po, do të flasim pastaj edhe për terapitë të tilla, por përmendet çështjen e prindërve, do të thonë të nxjerrin në pa fëmijët e tyre. Megjithëse tek ne në shoqërinë tonë është sado pak tabu tem kjo çfaqja e pikrisht këtyre personave apo fëmijëve me nevoja të veçanta. Sa keni arritur qëllimin tuaj, sa tani prindërit janë vetëdijsuar, janë ndërgjegjësuar në këtë drejtim, sepse të paraqesin, do të thonë, fëmijët atje ku duhet, me siguri që kjo është shërim për fëmijët e tyre, të paraqesin në kohë. Sa keni arritur të ndikoni në këtë drejtim? Kështu për dy vitet që kemi hapë, që ishtë kjo fillimi vitit të tretë në shoqat, kemi arritë të nxjerrim një numër të madh të fëmijëve, ku vetëm në pjesën e Çajirit i kemi afër 110 fëmijë, 20 fëmijë janë nga rajoni i Shkupit, duke përfshirë fshatrat, komunat tjera, Tetova, Gustivare dhe Kumanova. Është një numër tepër alarmant, ku me të vërtet duhet i shqetëson të gjithë që ka fëmijë të tillë dhe të cilët mund të marrin trajtim. Fakti që më pëlqen më shumë të është ajo se prindërit kanë filluar nga moshat e hershme që t'i nxjerrin, moshën që e kemi në shoqat, do të thonë dikun të afër 60% e bën moshën nga 1 vjet e gjys deri në moshën 6 vjeç, ku me fillimin e trajtimeve të hershme rezultati arrihet edhe më shumë. Kjo më gëzon fakti që prindërit vetëm kanë filluar që të vetëdijsohen në lidhje me këtë temë dhe si shoqat e parë në Maqedoninë në gjuhën amtare, se shumë e rëndësishme është edhe gjuha në të cilën fëmia trajtohet. Nga që edhim në pjesën tjetër, do me thënë, të Macedonasve, kemi shoqata, ka shkolla, ku marin në gjuhën amtare trajtimin. Edhepse disa raste që kanë ardhur të ne, kanë qenë ato raste të cilët kanë qenë shoqatat të Macedonasve, shkaku 2 vjetë, 3 vite i kanë hargjuar atje, duke mos e ditur që gjuha është baza kryesore që fëmijë mund të trajtohet. Pasi i kanë bët 2 vjetë atje, në përfundim kanë arë që ne nuk mund të arim sukses, arsyeja e gjuhës. Po, një problematikë mjaftë relevante, besoj. Tërkaj që, cilët janë shenjat, besoj kjo pjesa është më e rëndësishme, që një prind duhet t'i vërejë tek fëmiu i tij, me qëllim që ta paraqesë tek psikologu, tek logopedi apo atje ku duhet. Domethënë, cilët janë shenjat, cilët janë simptome që një prind ta vërejë se kemi të bëjmë me një fëmijë për shembull me autizëm ose me një fëmijë me nevoja të veçanta. Kështu të fillim duke e ditur se sindromi Down të fillojnë me diagnostifikimet me radhë. Sindromi Down dihet, do me thonë, prej muajin e tretë të shtatzanis, bohen testet e duhura gjatë shtatzanis, edhe shifet që nëse është fëmija me sindromin Down, ku dihet aty se kromozomi 27 është një kromozom më tepër, në vend që tjetë 26 është 27 dhe për atë arsye lindi këto anomali. Ku besoj që edhe këta fëmijë, edhe këta familje që i kanë fëmijët me sindromin Down, trajtimi i hershëm është shumë e rëndësishme. Arsyeja nga raste të tjera këta fëmijë më tepër mund të aftësohen për jetën e përditshme dhe mund të pavarësohen që të jetojnë vetë. Fëmijët me autizëm në përgjithësi flitet për fëmijët me autizëm kur pas një vaksinimit del në pa sëmundjen të cilën e kanë, ku unë bas të hulumtimeve të fundit që kam lexuar është ajo se nuk është problem vakcina, se të ishte vakcina në muajin e 18 jetës së fëmijëve që merret, do të ishin të gjithë fëmijët me autizëm. Por arsyet që vetëm tek disa fëmijë shkaktohet kjo sëmundje është ajo se në bas të hulumtimeve të fundit të them këtë, është ajo se gjatë muajit të shtatzanis, muajit të shtatë të shtatzanis, gjatë formimit të neuroneve, qelizave nervore është kun e dim që pas muajit 7 dhe muajit 8 zhvillimi i trurit është në më masovikisht zhvillohet se sa në muajit e më hershëm. Aty ndodhën ndonjë problem gjatë shtatzanis që në përmjet këtyre vakcinave të cilet shfaqen me anë të temperaturës mund të ndodhin që këtë smundje të nxjerrin në pa. Si shenjat e autizmit mund të flasim se janë të mbyllur vetë vete, do me thonë e mbyllin vetë vete se edhe prindve nuk reagojnë, edhe pse ndigjojnë, nuk kanë probleme ndigjimi, nuk japin përgjigje gjatë stirjes në emër. Kanë një lloj rutine me lojrat e tyre, vazhdimisht luajnë në të njëjtën me një të njëjtën loj, pa mos me i bezdisur ato fare ajo loj.
këto janë shenjat e para që një prind mund t'i vërrej tek fëmijët me autizëm. Fëmijët me paralizë cerebrale, domethënë ato janë që duhet të shifen më herët pasi që kontrollat e para pas lindjes janë pas muajit të parë të lindjes në ortopedi ku mund të vërrejnë nëse fëmia ka diçka reflekse të sika që mund të vërrehet më herët, që mos të lihet shumë vonë. Çdo vonesë shkakton dëmtim më të madh. Pasi që truri fillon të arrin pjekurin, por nuk e merr atë që duhet, edhe aty ndodhin ato stagnimet e trurit, edhe kemi, domethënë, çrregullime të tjera psikologjike të kombinuara, mund të themi ku ose pas rrëzimit të fëmis në tokë, pas përplasjes të ti në tokë, hasën në djerën në pa ato, pas një loj temperaturët e lartë, ndodhin, kemi edhe këto qërgullime tjera të cilet ende nuk janë të diagnostifikuar asaktësisht se nga janë, qka janë sija, por janë me qërgullime ku prinderit, me vones, për i vërrejnë se diçka nuk është në regullë me fëmijën e tyre, ose jo vinë, dhe me thonë, deri tek ne, me atë arsye se fëmija ka nevoj vetëm për logoped, vetëm nuk fletë, nërsa në drejtimet tjera, dhe me thonë, pjesën kognitive motorike është e krejtë në regullë, kjo është ajo të cilët, dhe me thonë, prinderit vinë diagnostifikimet, edhe si mund prinderit të arin të bëjnë diagnostifikimin e partë të tyre. Të tyre, po t'i vërejnë shenjat. Përmendëm pak më herët që shteti është ai që duhet t'i identifikoj personat e tilla apo fëmijët e tillë. Sa shteti ju kujdeset për këta persona me nevojat veçanta? Unë nga që merem kryesisht edhe pse në shoqat kemi edhe për gjuhën maqedone, gjuhën turke dhe gjuhën shqipe, 90% e fëmijëve janë shqiptar, ku besoj që shqiptarët në këtë aspekt kanë ngelur anash për trajtime, për identifikime. Ndoshta duhet më tepër të jenë të kujdesshëm shteti edhe ndaj prindërve që të edukohen prindet të me një farë mënyre të bëhet që prindit të nxjerrë fëmijën, mos ta fshehë, nuk është diçka e turshme të kesh një fëmijë me aftësi kufizuara. E turshme është nëse ti e mban mbyllur në shtëpi dhe pas një kohë shumë të gjatë kërkon trajtim diçka, kur e sheh që s'ke mënyrë se si ti dalish në kokë, atëherë kërkon trajtim. Atëherë është edhe shumë vonë. Për këtë aspekt, do me thënë shteti pike parë një numër të caktuar sa është në Maqedoni, ende nuk kemi numrin e sakt të fëmijëve me aftësi kufizuara, ku momentalisht UNICEF-i mundohet të nxjerrë këtë numër, ku mundohet këta fëmijë të bën edhe inkluzionin në shkollat të regull të futen këta fëmi, ku problem numër një në këtë aspekt është ajo se për të fut fëmijet në shkollat të regull, të fëmijet me aftësit kufizuara që të mësojnë në shkollat të regull, është identifikimi hershëm. Identifikimin e hershëm mund të bëjnë mjekët amë, pediatrët, mjekët motrat patronare që vizitohen në përshpia, që të bëjnë identifikimin pika e parë. Pika e dytë është ajo se këta fëmi duhet të trajtohen sa më herët që fillojnë. Mundet nga mosha 18 muajshe deri në 6 vjet që këta fëmi të paktën të mësojnë disa aftësi derisa të vinë në shkollë. Në shkollë mësimdhënësi duhet të trajnohen mirë se si duhet të sillen me këta fëmi. Plani duhet të jetë individual për këta fëmi pasi që këta fëmi nuk mund t'i përcjellin të tjerët, nuk mund të jenë, sa për socializim mund të hynë në klasë, por duhet të di edhe ora e saktë, sa orë këta fëmi mund të qëndrojnë në klasë, të kenë ndo një bashkan që ka me ju bashku fëmijës, që të rinë me të gjatë t'i kontrolon lëvizjet e tia, t'i kontrolon nevojet e tia, se mësim dhënë si derisa ka 25-34 nëzansë në klasë, nuk mund të kontrolon këta fëmi. Pra të arsye, dhe më thënë, duhet nga shteti lartë formohet fëmi identifikimi hershëm si hapi parë, e dyta është trajtimi i tyre, e treta është mund të kalonë për shkolla normale, disa raste, jo të gjithë, ato raste që kalohen atje të kenë plan individual të përcjellen nga jashtë, kohën që do të jenë mësim, sa kohë mund të jenë ato në mësim, 2 orë, 3 orë, pas asaj duhet i merë defektologu të punon përsëri në mënyrë individuale, që mund të arrin të aftësohen. Pjesa e tjetër, të cilët nuk do të mund të arrin të aftësohen për në shkollë, është mirë të ketë qendra speciale, shkolla speciale, ku fëmijët do të trajtohen në atë mënyrën se si kanë aftësitë e tyre. Dhe më thënë bazë të aftësive, kategorizimit të aftësive. Për këtë shteti duhet të merë hapat e parë në këtë aspekt, që të arrim deri diku nëse duan të bëjnë inkluzion në shkollat rregullta. Nëse jo, dhe më thënë ka ngelë që prinderit në përgjithësi kanë dëshirë, si cili prind
ka dëshirë që fëmija e vetë jetë në shkollë normale, në shkollë me moshatarët e tij, asnjë nuk ka nevojë, nuk don që fëmin ta ketë në shkollë speciale, por për me arrit aty duhet shumë të punohet. Domethënë duhet të kalojnë këtë shkollë për me arrit deri atje. Po, megjithatë identifikohet problemi, simptomet dhe të paraqiten me kohë atje ku duhet. Po. Megjithatë ky besoj është edhe mesazhi i kësaj teme. Në fakt kalojmë tani sërish tek veprimtaria juaj. Cilat janë planet apo aktivitetet e radhës? Kështu, kishim për vitet e kaluara, do të thonë çdo herë 30 orë dita ndërkombëtare e fëmijëve me aftësi të kufizuara. Jemi munduar nëpërmjet, ishim në librarinë e Qarshisë vjet, edhe aty bënëm një ekspozitë të punimeve me fëmijët që kemi bërë. Ishte 21 prilli, përsëri kishim disa aktivitete të ndryshme. Për 2 prill, 21 marsi, dita e fëmijëve me sindromin Down, 2 prilli, fëmijëve me autizëm, ku kishim mjaft aktivitete, ecje në përshesh, ishim në teatr, këta fëmijë din ta shijojnë atë, këtë e pam nëpërmjet lodhëve të prindve të tyre, të cilët ishte herë e parë që i nxirrin jashtë nga shtëpia me një pjesë teatrale të bëjnë të vizitojnë, të shohin fëmijët e tyre. Prej asare ishte vizita, dhe më thonë, në qarshit shkupit duke ecur me të zbashku pa bërë dallim fare nga fëmijët tjerë, deri në televizionin 21, ato në pranua si misafir atje që të bëjmë një vizit. Kështu që vazhdimisht kemi aktivitete. Në muajin maj kishim misafir nga Turqia, në bashkëpunim me TIK-ën erdhën disa profesionistë nga Turqia, atje i patëm dikun 5 ditë radhës nga e hëna deri të premten, një lloj seminari të shohim atje se si atje i trajtojnë fëmijët me aftësi të kufizuara, ku besoj që ngelen të kënaqur të gjithë, nga që ishte me të vërtetë një trajnim shumë i mirë, ku i pam eksperiencën e tyre, e bëm krahasimet, shteti atyre si i ka rregulluar punët lidhje me këta fëmijë me aftësi të kufizuara dhe ku jemi na, i pam ato mangësitë tona edhe diagnostifikimet se si i bënin ato, ku cilët fëmijë ishin për shkolla speciale, që të fëmishin për shkolla të rregullta, kështu që fitum një eksperiencë të mirë, ku besoj që në të ardhmen ne kemi 30 orin ku kemi filluar vetëm përgatitjet e vëmë ku është dita ndërkombëtare e fëmijëve me aftësi të kufizuara, planifikojmë të bëjmë programe të ndryshme rreth këtyreve, po ashtu kam qenë disa emisione në Alsat, në MTV2, në 21, arsyeja ishte i ngritjes së vetdijes tek prindërit, se si mund të shohin që të bëjnë të shohin shenjat e mëhershme dhe të bëhet diagnostifikimi. Të fillojnë të kërkojnë ndihmat mjekësore, kontrollet mjekësore, të shohin mos është dëmtuar diçka truri, cilat janë problemet e tyreve, domethënë nëpërmjet analizave, që nëse ka nevojë bëhet edhe alergotesti, bëhen testimet e amonikiselimit, të cilat e japin që fëmia të jetë agresiv ose jo, mbas atyreve nëpërmjet barnave që ato të stabilizohen. Po, shumë aktivitete, shumë agjente të ngjeshur me aktivitete, vetëm për të kontribuar tek këta fëmijë, por me siguri, zonjë Zimbriete, asgjë nuk bëhet vetë. Cili është ekipi bashkëpunues me cilët ju dhe bashkëpunoni në shoqat për të arritur qëllimin e duhur? Bashkëpunim si staf jemi prej 10 vetësh, duke filluar nga unë, tre magjistra i kemi të kësaj lëmije, psikologji klinike dhe punëtor social, logopedet dhe defektologët, dhe me thonë janë kryesisht pjese stafit të cilët i trajtojnë fëmijet me aftësit kufizuara. Si që e ceka edhe më herët, kemi dhe me thonë punoj me terapinë zhvillimore, e cila përmban 5 programe të ndryshme, ku është zhvillimi motorik kognitiv, zhvillimi social, zhvillimi gjuhësor, zhvillimi fizikal dhe zhvillimi përmimbarje në higjienës personale. Pastaj kalojmë te ABA, domethënë se sicilën terapia zhvillimore gjithë fëmijët i përfaqëson, domethënë te gjithë fëmijët punohet. Te terapia ABA, e cila është më tepër për fëmijët me autizëm, atë ku e gjejmë vendin, aty domethënë e përdorim terapinë ABA si terapi, e cila është ka programe të ndryshme të programet e vëmendjes, të koncentrimit, programet për gjuhën e të kuptuarit dhe gjuha funksionale, sidomos tek fëmijët që ende nuk e kanë gjuhën e të kuptuarit, nuk mund të kalojmë te gjuha funksionale, ka programe të veçanta për çdo fëmijë, edhe plani individual është për çdo fëmijë mbas zhvillimit të aftësive të fëmisë. Çfarë aftësie ka fëmija, në bazë të asaj caktohet programi, edhe punohet. Momentalisht fëmijët që i trajtojmë në shoqat janë në 45, tjerët, edhe pse është një numër shumë i madh, tjerët presin radhas, prej atyre 20 fëmijë që kanë qenë me disleksi, disgrafi, domethënë me çrregullime në të shkruar, në të lexuar, çrregullime matematikore, ata e kanë kryer bazën kryesore që kishin për ta marrë, i kemi nxjerr, kemi pranuar 20 fëmijë tjerë, ku përsëri ky numër rrin diku te 130, domethënë është momentalisht. Prej atyre vetë si tregova vetëm 45 trajtohen, tjerët presin shkaku i kushteve që i kena në shoqat.
Po, do të thonë këto janë edhe diagnozat të cilat ju i trajtoni. Pikërisht ato që përmendëm. Atëherë zonja Azimdiet, ne përpara se t'ju falenderojmë për pjesëmarrjen tuaj në emisionin tonë, që nuk e refuzuat domethënë ftesën, cila do të ishte porosia ose apeli juaj në këtë drejtim? Un apel u kisha bërë gjithëve qytetarëve, gjithëve nanave, gjithëve prindërve që i kanë fëmijët me aftësitë kufizuara, që shohin ndonjë shenjë e cila nuk shkon, që shohin që nuk mundet me arrit një fëmijë i moshës 5 vjeçare dhe mos të fletë, pa mos me pat ndonjë ka diçka që e mundon që ai fëmijë nuk flet, ka diçka që një fëmijë nuk sillet sikur fëmijë të tjerë, pasi që ata nuk kanë vetëm një fëmijë, kanë disa fëmijë, edhe mund t'i vërejnë ndryshime që janë mes zhvillimit të fëmijës, që t'i paraqesin në qendra të duhura dhe të fillojnë trajtimin sa më të hershëm të fëmijëve. Është shumë e rëndësishme. Mund të them që rezultatet janë shumë më të pashme në moshat e hershme sesa pas moshës 6 vjeçare. Duke e ditur se zhvillimi i trurit deri në moshën 6 vjeçare është që pranon informacione, pas moshës 6 vjeçare informacionet që janë vetëm fillojnë edhe që të zgjerohen më tepër. Kjo është arsyeja pse kërkojmë neve si shoqat që të fëmijët të identifikohen më herët dhe të fillohet trajtimi i mëhershëm. Po, ne shpresojmë që mesazhi juaj nuk do të hasë në vesh të shurdhë. Ne ju falenderojmë shumë që ndatë nga koha juaj për të qenë pjesë në emisionin tonë. Faleminderit edhe për juve, për ftesën. Besoj që patëm diçka për të treguar për ndjekësit e emisionit, se me të vërtetë është një temë tepër që prindet në përgjithësi tërhiqen mos i treguajnë fëmijët. Po, shpresoj shumë edhe në bashkëpunime të ardhshme. Do të thonë këto aktivitete që do e keni, shpresoj që do e ndajmë së bashku. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit edhe për juve. Pra nderuar, ka qenë kjo rubrika me të ftuarën. Vazhdojnë dhe më tutje të qëndroni me ne.